Vau Ideas është një nga bashkitë e vogla në veri të Shqipërisë që megjithëse kanë burime të shumta natyrore dhe njerëzore, përballen me një nivel të lartë të varfërisë. Në bashkinë Vau të Ideas, për shkak të papunësisë, rreth 750 familje mbështeten me ndihmë ekonomike mujore. Zyrtarët vendor shpresojnë se ndërtimi i hidrocentralit të ri të Ashtës do të zbusë nivelin e papunësisë dhe do të përmirësojë ekonominë e banorëve të Vau të Ideas. Korespondenti ynë Pëllum Sulo përgatiti kronikën që do të ndiqni tani. Kështu si pjesa më e madhe e bashkive të vogla në veri të Shqipërisë, edhe bashkia Vau Ideas përballet me një nivel të lartë të papunësisë dhe varfërisë, megjithëse në territorin e kësaj bashkie veprojnë hidrocentrali Vau Ideas, stacioni i kurullor si dhe ndërmarrja e shfrytëzimit të ujërave të liçenit të Vau Ideas. Kryetari i bashkisë Gjon Marku thosë se për shkak të nivelit të lartë të papunësisë, bashkia po mbështet me ndihmë ekonomike një numër të madh të familjeve. Bashkia Vau Ideas përbëhet prej 12.340 banorësh, ku rreth 2.000 janë emigrantë. Gjendja ekonomike e bashkisë kalon për dëshu, dhe ne trajtojmë si bashki rreth 750 familje ndihmë ekonomike. Ne po luftojmë që të afrojmë sa më shumë edhe firmat ndryshme të huaja dhe të inkuarojmë biznesin. Njëkohësisht edhe nga ana e bujqësisë ashtu kanë subvencionim për drektorinë për drektorin për fëtikulturën dhe për ullishtet. Edhe këta dhe t'jenë në zbutje e papunësisë. Ndërkohë, kryebashkiaku Marku thotë se me nxitjen e disa investime private dhe në veçantime ndërtimin e hidrocentralit të ri të Ashtës, pritet të zvoglohet niveli i papunësisë. Të kohët e funit, është të bëhet hidrocentrali i Ashtës, ku vepra marrës është mena bashkisë Vau Ideas. Dhe unë kam kënë një delegacion bashkë me ministrin Gjens Rulli, dhe me bashkinë e Bushatit, me komunën e Bushatit, ku kemi marrë pjesë në Ostai për maketin e hidrocentralit të Ashtës. Dhe ne ishim plotësisht dakord me këtë projekt që do të zbatohet nga Ostajakët, dhe njëkohësisht kjo do të ndikojë shumë në punësimin e popullsisë së bashkisë Vau Ideas, ku kjo popullsi është rritur nëpër hidrocentrale dhe mund të japë kontribut të shmushëm në ndërtimin e këtij hidrocentrale. Vau Ideas është një nga bashkitë më të reja në Shqipëri. Ajo popullohet kryesisht nga ish-punëtorët e hidrocentralit të Vau Ideas, të ndërtuar më shumë se 30 vite më parë. Në atë periudhë në Vau Ideas u ndërtua edhe një fabrikë pasurimi të mineraleve, si dhe stacioni hekurullor i Mallrave, objekte këto të shkatëruara dhe dalë jashtë funksionit gjatë tranzicionit të ekonomisë. Për zërin e Amerikës nga Vau Ideas, Pëllum Sulo.